Më 8-9 maj 2021 në pishinat olimpike të resort Stella Tiran u zhvillua kampionati komptari notit, ku ekipi Vlaznia me trajner profesionistën e përkushtuar Kol Shiroka dhe ndimësit e tjerë Robert Vata e Meri Shiroka, arriti të marrë trofeu në ekipit me sportistin më të mirë, si edhe djetra medaljet të tjera. Êshtë ekip që me punën e bërë, përveç se pomban gjallë, po masivizon dhe pasuron traditën shkodrane komptare të këti sporti, po të se me talentat e zbuluar të servitur e vlerësuar edhe me medalja ari në shumë gara, ka rritur standartet e olimpizmit në garat e notit, vitit, por si pas trajnerit e ekipit Shkodran, Kol Shiroka, kë nivel arriti është në nivel komptar, me mundësi e perspektiv të sigurt për start e tregues olimpik në not, kërkom për shtetje në dy drejtime, trajtim të notarve dhe pishin stërvitore funksionale, me standarte si në teren garash. Bët fjalë për sportist noti që kanë tregues nivel olimpik, që do të të se janë baza e prodhimit të sportistve të moshave të reja, Ndaj e kërkohet që për sportist të tjelë që arrin tregues dhe janë shprese sigurt për përfajsim të Shqipëris, sërvitja të estimi e gara duhet të kenë kushte me trajtimu shimor, fizik, pa isi pishina funksionale. Për shëmbull, pishina ku sërvitën sportistët e klubit Vlaznia është brenda mjediseve të një hoteli, projektuar për relax klientësh, e jo për sërvitje të qete e kualitative. Si e til, pishina e hotelit është jashtë parametrave të kërkesave olimpike, sepse nuk ka starte, thyese se dalge dhe asgjatsin e duur për testuar distancat të manovrimin teknik, saktësin dhe efektivitetin e sërvitje në gartë të vërtet. Paruar popullimin e pishinës me frekuentime zhuma klientës të hotelit rotull pishinës, për edhe largësin e kësaj pishinët të përzjedru nga bashkia shkodër, tuk e kërkuar për shkak të trafikut, por edhe shpenzime për familjet e sportistëve. Ndaj në emër të sportistëve Shkodran të Notit që janë shpresa e sigurt e nivelit olimpik të Notit shqiptar, trajneri Kolçi Ruka ka kohë lutet si fëmijë që Bashkia Shkodër apo Qeveria, Ministria, të ndërtojnë një pishin sportive për ekipin Vllaznia. Ja rezultatet e ekipit të Notit Vllaznia në kampionatin kombëtar të datave 8-9 maj 2021, që motivojnë kërkesën dhe nevojën aktuale për një pishin stërvitore olimpike në Shkodër. Ekipi Vllaznia me trajner Kolçi u barazhit me 12 sportistë notar të cilët arritën të gjithë të fitonin medalje në disiplinat e tyre. Notari Aydin Loshi, ekipit Vlaznia u shpalë sportisti më i mirë i turneut komptarë për mosha 10 vjeqë me medalje ari në 50 m e 100 metër stili lirë. Notari Julia Gjako ka fituar garat 50 m dhe 100 metër stili lirë me 7 ekipeve e 100 sportisve në renditje në përgjithshme. Vlaznia zuri vëndin e tret me 33 medalje individuale, ku 13 ishin medalje ari e 28 medalje në stafeta. Në i kategori, Vlaznia siguroi tre vëndet të para në kategoria C, meshku e femra dhe në kategoria B për meshkuj. Sportistja me mirë femër për kategorinë C, u shpal Briseida Lazari. Sportisti me mirë mashkull për kategoria C, u shpal Arbër Hysaj, me 4 medalja Ari në 4 disiplina, për dhe talentet Arlind Hysaj, Bora Topqia, Konstantin Lazari, Briseida Lazari, Samuel Bajdari, Michel Bushati, Oni Dazani, Elia Lika, Werda Jahaj, Viki Tafruku, Shënim. Në vlerësim të këtyre rezultateve të larta, që janë talent, pasion, lodhje, sakrificja sportistës dhe aftësie mjeshtri, drejtuese prej stafit ekipit Vlasnia duhet bërë një pishin olimpike në Shkodër, sepse kushtet aktuale dhe mangësit materiale janë penges serioze për njitjen, pavarësi sakrificave financiare që po bëhen nga familjet e sportizve dhe mbështetjes dashamirse nga biznesmen miq të trajnerit Kol Shiroka. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si do mos dëshmëri një tribune pa kompromis, si një zëj fuqishëm në luftën pa e kujvok ndaj krimit dhe korupcionit politik në Shqipëri.